Kështu që kjo terapi bën faktikisht mrekulli, edhe prapë po them, jemi fatlum që e kemi, sepse vinë pacientët, shtetasit tonë edhe që jetojnë, për shembull, në shtetet evropiane, qoftë në Zvicër, qoftë në Gjermani, shohin edhe atje, për shembull, shtetas të huj që marrin, do me thonë, këtë terapi, e ndoshta këta, për shkak edhe të sigurimeve që i kanë, që mund të mos i kenë gjithmonë të mira ashtu, së mbulohet faktikisht atje terapia biologjike, atëherë, do me thonë, kur kanë edhe letërnjoftimet Kosovës, aq janë të kënaqur që po arrijnë në një vend si Kosova, që ndoshta, do me thonë, s'krahasohet me Gjermaninë edhe në Zvicër, po ofrohet një shërbim shumë i mirë, po marrin faktikisht një terapi që është shumë e kushtueshme, me kosto të lartë. Zvicra dhe Gjermania shpesh ndodhi u bën problem, do me thonë, mos me marr, ose për shembull kum pas rast, pacienti e ka pa atje që një, do me thonë, pacienti i huaj, faktikisht në Irland, e ka marrë terapinë biologjike. Ky ka qenë pacienti me artrit psoriatik, edhe ka dëgju ata të thonë që, "Oh, ti pas kemet ka vite me metotreksat", e ka dëgju anglisht, edhe ka ardhë në Kosovë, se nuk ju ka dhonë shpjegimi pse ky nuk po e merr terapinë faktikisht biologjike si ajo irlandezja që ka qenë. E kemi thonë me shkrim që ky në Irland duhet futet në terapi biologjike, kemi thonë informatën se terapia ekziston, Kosova, do me thonë, ka informat për këtë terapi, na ka shumë vite që aplikojmë, do me thonë, terapinë biologjike, e njohim qartë, do me thonë, suksesin që terapia ka tek.